në ndishtni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Tërmeti lëkunë sërisht, ja sa bal ishte dhe ku ishte e Një tjetër tërmeti fort ka goditur sot Turqin pas Greqis dhe Shqipëris, për sëri ka pasur lëkundje tërmeti, Tërmeti me magnitud 4.2 të shkallës rihter ka goditur provincën përëndimore Denizli të Turqisë. Ky fakt u bëi ditur nga Agjencia për Menaxhimin e Katastrofave, transmeton Anadolu Agency. Kujtojmë se në muajin tetor të, të vitit që lan Turqia u godit nga një tërmet i fuqishëm me magnitud 6.6 ball në Izmir, por çdo gjë tani është shqetësuar dhe nuk ka pasur të lënduar. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.